edhe kohën që për ta kohën gjatë së cilës do arrim këtë qëllim. Po punë. Ndërrit. Raporti Flet dhe performanca e juaj perfekt, ashtu është. Dhe të vetë me thonë që është një institucion i ri, por edhe nga natyra e çështjeve, ky është një institucion i kohë dhe procedimet janë të shtira janë të gjata e kualifikimi. Më vjen shumë mirë që ju e raportuat që bashkëpunimi me Dronkon Fajtë të nivellet larta dhe jemi në një proces rivlerësimi të hetues, sepse ky është një shqetësim i vërtetë. Ky epidemia nuk ka lidhje me raportin, unë kam mënyra se si e shoh edhe për shkak të formimit tim më duket i plotë dhe i bashkohen të gjitha vlerësimet e bërit kolegëve dhe kon kolegëve të tjerë. Ky epidemia janë të lidhura pak me shumë me lartë të prokurorisë, është një pyetje që në fakt e kam bërë edhe një. Ky proces raportimi ka efekt për në sjell. Është i lidhur jo vetëm me raportimin tuaj për bazënesh, por edhe një lloj raportimi tonë në raport me ju. Si e shikoni ju komunikimin me këshurin e lartë të prokurorisë në drejtim të nevojat që juve parashtruat edhe vitin e kaluar, dhe në që se do të listoni për shtetjen për vitin e ardhshëm, për vitin që kemi ju këshurin e lartë të prokurorisë. Juve i thakë, i thakë paka shumë disa vetyre. A mund të nivellosin e një listë prioritare që këshurin e lartë në ketë si një kambanë, apo si një lambushkë, që do t'i mbajmë në vëmendje dhe të kërkoj mbështetje institucionale me qëllim që standardet e punës tuaj të mos rrezikohen dhe të mos të shënohen nga garanci që lidhen me kuadrin ligjor, me burimet njerëzore, me burimet financiare e tjere tjere, në cilat këshilli i lartë prokurorisë në është ka aksesin edhe mund të asistas. Këtë dinë sa e qartë isha në pyetje në time, do një gjithë mesin dhe respektin tim si personal, po mësoj edhe në dhe dhe në që kam dhe vërtet ju i përgëzoj shumë për punë në shëqyër dhe jo të lendë që keni marrë për sipër. Faleminderit, profesor. Po, faleminderit, profesor Esh. Tani, komunikimin me telefonu da e qua shumë korekt. Edhe unë e para sa e takon procesit të rekrutimit të kandidatëve për qenë prokuror në prokurorinë e posaçme, unë edhe ju falenderova, pasi në vlerësimin tim në një kohë relativisht të shkurtër, se unë mbaj mend procesit kur kam konkuruar unë sa ka zgjatur etj., unë dhe një pjesë kolegëve të tu. Dhe në një kohë të shkurtër arritet me një listë, me një renditje, edhe në syrin tim një renditje objektive e kandidaturave që kandidonin për qënë pjese e prokurorisë së posaçme. Momenti dytë i bashkëpunimit është pikërisht ajo që trajtova edhe që dhe falenderova këshillin se takon masave të marra për prokurorët e prokurorisë posaçme të cilët janë kërcënuar nga krimi organizuar. Sa takon pjesës tjetër, më thënë, pa tjetër, unë kam patur kur ka qënë rasti, edhe me kryetarin, por edhe me antarët e shqit lartë prokurorisë, kur është dashur të adresojmë disa problematika, ndoshta që në një rreth edhe më të ngushtë, kam patur një komunikim shumë të mirë, shumë korekt, nuk gjej një vënd për të ankuar të këshilli lartë prokurorisë, nuk gjej një moment për të ankuar. Sa i takon asaj që ju tha, si mund të mbështesin në punën tonë, është lista e prioriteteve, është statusi i prokurorëve të provisë posaçme, është janë këshiltarët, apo ndihmësit ligjor, të cilat janë iniciativa, fali, që janë në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, dhe që akoma ka vite, më duket që ka rreth një vit e gjysmë dy që janë në parlament dhe nuk po gjejnë zgjidhje këto dy problematika. Këto do të rendisja dy kryesore, domethënë, dhe më shqetësuese, të cilat edhe zgjidhja e tyre mund të kontribuojë edhe në performancën e institucionit. Do dalim pak sepse prega un pak por tek ky statusi i magistratëve. Unë statusi i
i prokurorëve. Çfarë parashikon tani aktualisht ligji? Ligji thotë që prokurorët e përgjithshme të posaçme, pas përfundimit të mandatit 9-vjeçar, të kthehen në prokurorinë ku kanë ushtruar më parë funksione. E para, një pjesë e prokurorive janë për shkak të ndryshimit të hartës, janë nuk ekzistojnë. Dhe po u them ato jo. Të lutem. Dakor. Por dua të them këtë që edhe aktualisht ligji thotë kthehesh në vendin ku ke qenë. Unë vi nga apeli, do kthehem në apel, jam shumë rregull në apel. Një prokuror i prokurisë, një prokuror Adnani vjen nga prokuroria e përgjithshme, kthehet në prokurinë e përgjithshme. Klod Jani vjen nga krimet e rënda dhe nuk e di ku do shkojë. Sepse krimet e rënda nuk ekzistojnë. Janë suprimuar. Dhe kjo është një paqartësi. Dhe e dyta, dhe kjo është më e rëndësishme, profesoresh. Tani, është investuar aq shumë në këto vite tek ta prokuror, aq shumë është investuar nga shteti shqiptar, por edhe nga partnerët, për ngritjen e tyre profesionale, sa që unë mendoj që ta janë një burim, që ta janë një aset që duhet shfrizuar, jo një aset të cilin ti ta nëshmë e përdore, në kuptimin, në fale, jo përdorimin në me konotacion negative, në kuptimin negativ së fjallës. Dhe pas 9 vjetësh, shko një prokurori të jurisdikcionit përgjithshëm, pa dashur të ndërlësoj prokurorët e prokurisë të jurisdikcionit përgjithshëm, sepse unë i kam kolegë dhe janë shumë të respektuar se cili për tyre në punët e tyre që bëjnë, sepse dhe ata të njëtin rol kanë, si pas kompetenza, po të njëtin rol si ne ka. Mushtimin dhe njës penale, ne kemi tjetër kompetenza, ata kanë tjetër kompetenza. Por, nga edhe nga përvoja ime, ne nuk e kemi luksin që këto asete ti qojmë në një vënd tjetër. Ne nuk kemi atë shumë burime, dhe tu besoj të gjithë bëjmë dakord. Ne nuk kemi atë shumë burime njerëzore dhe aq prokuror të kualifikuar, aq prokuror me integritet, sa që të plotësojnë boshllëkun, se edhe është dhe diçka shumë e rëndësishme që duhet evidentuar. Sepse në të njëjtën kohë ikim nëntë prokuror një herësh ikin. Edhe si do mbushet boshllëku i nëntë prokurorëve njëherësh. Dhe për më tepër ka edhe ca kritere të veçanta që duhet të kesh mbi 10 vjet, sa prokuror kemi ne në Republikën e Shqipërisë që kanë mbi 10 vjet eksperiencë etj. Patjetër, ky është mendimi im, nuk jam për një emrim automatik apo vazhdim mandati automatik, por të paktën të jepet mundësia që të rikandidoje edhe për një afat tjetër në nënveçar, se pastaj është çështje zgjedhjeve. Unë në përfundim 9 vjetë jam i lodhur dhe nuk dua të vazhdoj më. Prokuror në provinë e posaçme, më mjaftuan 9 vjet, kam dhënë ato që kam dhënë, nuk dua të vazhdoj më. Po ka prokuror të tjerë që mund të duan të vazhdojnë të japin kontributin pikërisht në një institucion ku kaluan 9 vjet të punës së tyre. Duhen parë gjitha gjërat, sepse krijohet edhe të thashë një... Faleminderit. Vetëm, po, faleminderit. Dhe në matëve...